Po një frazë për shembull, është atë për të ta kërkojmë këtë mëngjes në wake up republikun që na dëgjon. Farti desiderare thënë italianët. Ti ngelet edhe këtyre në përgjithë Shqipërinë një kështu një ngacmim. Po do bëjmë shumë knaci, do bëj një frazë këngësime që kam shkruar para disa vitesh. Okej. Kjo është ngrirë. Okej. Kisha nevojë të them dy fjalë me zemër në torë, të rri për palë, të duke me fort, por frymo nuk marë, me trupin e ngrirë, me buzët në zjarë. E ngrirë, e ngrirë, po të lejtë të ikësh sot, do të dua betohem në Zot. E ngrirë, zemra ime do të ngrirë, deri kur të kthehesh ti. E bëm duet, po unë apagojën, dhe nëse kështë mëndjen, se zdoja të prishja magjinë. Nuk është e kollajtë të bëjnë mornica në disë dhe sotë, në fëtë të drejtën, po. Po, zemra jote ka ngrirë, apo ka shkrirë? Zemra ime është shumë e lumtur në këtë momente, por shumë gjëra që nuk do të them. Mirë, s'ka e rëndësishme që je lumtur, edhe kjo është një lajmë edhe më i bukur se gjithë lajmet e tjera që mund të prodhoj showbizi. Ajde, pas kemi treja, ajde.